Policia në prizren njofton se tre persona janë përfshirë në një raje në fshatin Serbisë të poshtme të komunës së Prizrenit. Janë arrestuar tre të dyshuar, dy meshkuj dhe një femër, pasi që të njëjtit pas një mosmarrveshje familjare janë përleshur fizikisht në mes vete, me çast kanë pësuar lëndime trupore dhe të njëjtit ka pranuar tretman mjekësor, kështu njofton policia e Kosovës. Me urdhër të prokurorit, tre të dyshuarit janë dërguar në mbajtje të paraburgimit.